Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Zgjedhjet e 25 prillit, përveç se ishin një betejë mes partive se kush do të merrte drejtimin e qeverisë për 4 vitet e ardhshme, ishte edhe një garë fort për të parë se kush ishte i preferuari i votuesve. Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi renditet i dyti në rang kombëtar, duke marrë në total një mbështetje maksimale nga elektorati me plot 11.932 vota. Zgjedhjet e 25 prillit, përveç se ishin një betejë mes partive se kush do të merrte drejtimin e qeverisë për 4 vitet e ardhshme, ishte edhe një garë fort për të parë se sa i vlen lëkura një kandidati për deputet. Provën e madhe të mbështetjes së elektoratit e ka kaluar me një mbështetje të jashtëzakonshme Bledi Çuçi, ministri i Brendshëm, drejtuesi i Partisë Socialiste në Gjirokastër, i renditur i treti në listën e kandidatëve. Në rang kombëtar, ministri Çuçi renditit i dyti me më shumë vota nga listat e Partisë Socialiste, menjëherë pas Taulant Ballës, pas përfundimit të numërimit të votave preferenciale në KZN 80 nga 207 qendrat e votimit, Bledi Çuçi arriti të marrë 11.932 vota, ndjekur nga Lajer Duraj me 4.129 vota dhe pasuar nga Mirela Kumbaro Furxhi, e cila ka marrë 2.528 vota. Më pas, Kosta Garo me 833 vota, Kiara Adhami 517 vota dhe Artemis Malo 516 vota. Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim nuk rezervoi surpriza. Tritan Sheu kryesoi listën me 3364 vota, ndjekur nga Roland Beko me 2430, Entela Sheaj 2058, Muzaffer Elezi 1717, Joana Qirollari 889 dhe Koço Barka 287. Lëvizja Socialiste për Integrim, edhe pse ngeli jashtë parlamentit, kandidatët e saj kanë marrë në total këto vota: Vangjel Tavo 2237, pasuar nga Albert Malaj me 845 vota, Elton Ismaili 379, Freskida Çako 219 dhe Myrvete Asqeri 114 vota. Në parlamentin e ri, Gjirokastra do të përfaqësohet nga Partia Socialiste me 3 deputet, konkretisht Bledi Çuçi, Mirela Kumbaro dhe Lajert Duraj, ndërsa Partia Demokratike nga Tritan Shehu. Një prej masakrave të dokumentuara mirë edhe në nivel ndërkombëtar është ajo e fshatit Hormov, ku ditën e sotme në memorialin Shqiponja janë përkujtuar 217 martirët e fshatit Hormov, të cilët nuk ju përkulën andartëve grek. Dita e sotme përkujton 107 vjetorin e masakrës së Hormovës që andartët grek bën ndaj 217 burrave e djemve brenda ambienteve të manastirit të Shënëmërisë në fshatin Kodër. Në memorialin përkujtimor Shqiponja, patriot, banor të zonës, gazetar, por jo vetëm, shprehen nderime dhe respektin për martirët e këtij fshati, të cilët nuk ju përulën hordhive greke. Vi këtu me keqardhje shumë të madhe, në fakt. Sepse nuk do doja kurrë që të vija dhe të kuptoja që ne brenda Shqipërisë sonë Mosarit do të tregojmë të vërtetat e kombit tonë. Asnjëherë askush nga ne nuk ka kërkuar urrëtie kundrejt dikujt tjetër. Por ne kemi të drejtë të jemi shqiptar në vendin tonë. Nuk mundet që ne të vazhdojmë dhe tolerojmë që ky vend të kthehet në vend varrezash të gjithkujt dhe ne vetë mos përkujtojmë ata njerëz të pafajshëm civil që janë masakruar jo vetëm këtu, po gjithmonë ju dhe ju lindjet e Shqipërisë. Nuk e kuptoj dhe s'kam për ta kuptuar kurrë të frikë për të treguar të vërtetën. E vërteta është themeli për të ecur përpara. E kam thënë shpesh herë. Kur flasim për ura bashkëtese, për ura bashkëpunimi, ura është simbol i diçka që vërtet bashkon, por duhet kalojnë të dyja palët, jo vetëm një palë. Dhe ne këtu në tokën tonë kemi drejt të përkujtojmë. Unë mbaj mend kur kam ardhur këtu për herë të parë, e kishin hequr dhe fjalën grek. Kishin lënë vetëm shoviniste. Dhe u rinovua që të vendosej. Sot jemi në këtë situatë ku ne nuk ngrem dot një vend të denjë për të përkujtuar 217 shqiptarë. Kjo është e frikshme. Kjo s'ka lidhje as me ngjyrat partiake, as me të verdh, kuq, blu, jeshil dhe të çfarë doni. Ka lidhje me kombin, me gjakun, me shpirtin, me këta njerëz që nuk kishin asnjë faj përveç se të ishin shqiptarë. Si jemi duke kërkuar asgjë tjetër përveç se t'i nderojmë
dhe të mos t'i harrojmë dhe mos ta kthejmë vendin ton, të vend që unë kam quajtur do ta quaj ashtu si gjithkush prej jush, të shenjtë. Mos ta kthejmë vendin ton në vend varrezësh. Në çdo cep të mbjellin varreza, kushdo i merr ushtarin e tij pushtus dhe i vendos në vendin e tij. S'ka nevojë ta kthejmë në vendin ton. Ne do përkujtojmë shqiptarët tan, ata shqiptarë që kishin asnjë fajt tjetër përveç se ishin shqiptarë. Kështu që unë shpresoj që çdo vit të rritemi gjithmonë më shumë, të shtohemi gjithmonë më shumë dhe mos kemi frikë asnjëherë të themi të vërtetën. Cezar, shqiptarë nga gjitha trojet e Shqipërisë natyrale, sot jemi mbledhur të nderojmë 217 martirët dëshmorët e Hormovës, të cilët njihen si njerëzit të cilët nuk u përulën kur para torturave, barbarive të ushtrisë, greke dhe të andartëve që ju bashkangjitën edhe nga Greqia apo edhe disa faqezinj nga Shqipëria. 29 prilli i 1914 njihet si joja e madhe e greqizimit të Shqipërisë dhe si e tillë na detyron dhe na obligon të gjithë shqiptarëve nga gjitha trojet të mlidhemi dhe të nderojmë me përkulje dhe me lavdin më të madhe këta binë nonash, këta shqiptarë të pastër dhe me zemër dhe me gjak, të cilët i rezistuan deri në vdekje besnikërisë dhe idealeve të tyre për një Shqipëri ashtu si e kanë pasë dhe identitetin e tyre, origjinën e tyre të lashtë deri në vdekje. Uroj që ky përvjetor i tillë të vijë duke u rritur. Ju bëj thirrje të gjithë shqiptarëve nga të gjitha trojet, mos të vinë vetëm burra, por të vinë gjithë familjarët, bien dhe fëmijët e vet, që të mishërohen, të njihen me masakrën e cila ka ndodhur barbarisht mbi një popull civil dhe të pafajshëm, që ju morë nga vatra e tyre trahtisht dhe u masakrua barbarisht. Ne e shikojmë një memorial të lëmë bërgjysëm, të cilën e kemi nisur me miratimin e bashkisë të Temelenës dhe të këshillit bashkiak, por gjatë rrugës dolën hordit greke që ndikuan në pushtetin qëndror dhe atë lokal dhe arritën të ndërpresin ndërtimin e këti memorial. Pra, të masakruarit, pasi nuk kanë varë, kërkojnë mos t'u lejnë as memorial. Ne do të vazhdojmë luftën tonë për ngritjen e memorialit, betejën tonë. Shteti i kapur nga qarqet greke, sigurisht që do të vazhdojë sipas urdhrave që merr nga Athina. Ushtria greke në këtë kohë kishte hedhur në jug të vendit të ashtu quajtur batalionet e shenjta që përbëheshin nga keqbërës që vinin nga burgjet e Kretës. Këta të fundit u etiketuan të tillë pasi kauza shfarose kishte të bënte me spastrimin e shqiptarëve, e njëjta gjë që ndodhi edhe me Çamërinë. Bazuar në të dhëna dhe faktet e kohës të viteve 1912-1914, shteti grek ka shfarosur nga epiri 70.000 shqiptarë. Në mandatin e tretë të qeverisë socialiste do të vihen në zbatim 10 premtimet ekonomike që PS shpalosi para zgjedhjeve të 25 prillit, ndërto më kryesore bëhet fjalë për rritje pagash për disa profesione, rritja e pagës minimale, ngritja e 4 aeroporteve, rritja e eksporteve bujqësore. Në mandatin e tretë të qeverisë socialiste do të vijë në zbatim 10 premtimet ekonomike që Partia Socialiste shpalosi para zgjedhjeve të 25 prillit. Ndërto më kryesore bëhet fjalë për rritje pagash për disa profesione, rritja e pagës minimale, ngritja e 4 aeroporteve, rritja e eksporteve bujqësore, fitoria e PS-s dhe konfirmimi i saj edhe për 4 vitet e ardhshme në pushtet, automatikisht kalon në fuqi pas mandatimit në shtator, një sër premtimesh të karakterit ekonomik. Rimëkëmbja e ekonomisë dhe ulja e borxhit publik pasohet me 10 objektiva të tjera. Deri në vitin 2029, të gjitha bizneset me xhiro 0 deri në 14 milion lek nuk do të paguajnë tatim mbi fitimin, ndërsa pragu i TVSH-s do të jetë 10 milion lek. Nga këto dy vendime, përfitojnë 111.000 biznese. Brenda mandatit të tretë, paga minimale në shkallë vendi do të jetë 40.000 lek dhe deri në këtë nivel nuk do të paguajë tatim mbi pagën. Edhe për 4 vitet e ardhshme, në themel të taksimit nga socialistët, është progresiviteti në synimin kush fiton më shumë, paguan më shumë. Ndryshe nga tani, ku tatohet paga mbi 150.000 lek, vitin e ardhshëm pagat mbi 250.000 lek do të tatohen me 23%, sa i takon pagave të shtresës mesme mbi 40.000 lek deri në 250.000 lek, do të taksohen me 13%, vetëm për vlerën mbi 40.000 lek. Viti i ardhshëm do të ketë rritje pagash për disa kategori, konkretisht me 20% pagat e mësuesve dhe bluzat e bardha,
30% administrata. Nga ana tjetër, për të rrequr sa më shumë biznese të reja në vend, në programin e PS-së është premtuar se do të jepet 5000 euro grant për çdo emigrant të kthyer që ha biznes në Shqipëri. Bizneset inovative do të jenë po ashtu në fokus, ndërsa për manufakturën do të jepen 50 milion euro garanci sovrane, si dhe mbështetje për të riaftësuar punonjësit. Rritja e eksporteve deri në 1 miliard dollar nga 400 milion dollar që janë aktualisht është një tetë synim i qeverisë në mandatin e tretë. Pika tjetër kyçe është mbyllja e 4 vjeçarit me 3 aeroporte, si dhe aeroportin e Sarandës për qëllime turistike. Qendra kulturore e fëmijëve Fato Berberi me mbështetje të Bashkisë Gjirokastër gjatë 3 muajve të kaluar kanë mbajtur një llojshmëri aktivitetesh, të cilat i kanë sjellë një gjallëri qytetit. Alda Janoro, drejtoresha e kësaj qendre, shpreh një vlerësim për të gjithë bashkëpunëtorët dhe fëmijët, të cilët edhe pse në kushte pandemie kanë arritur të spikasin me këto aktivitete. Qendra kulturore e fëmijëve në Bashkinë Gjirokastër e bazon punën e vet tek rrethet tek të gjitha rrethet jashtëshkollore që ekzistojnë në të si dhe në aktivitetet e veta. Ndërthurja e të dyjave na sjell një rezultat shumë pozitiv për fëmijët. Fëmijët gjatë gjithë kohës trajnohen, marrin pjesë nëpër rrethet dhe psiri. Lloji i tyre organizojnë aktivitetet në pasto fushave të ndryshme, në sport, në art, në muzikë, në aktrim, në këngë, në valle tradicionale, në këngë tradicionale. Dhe kjo na krijon një kolazh shumë të bukur, zërash fëmijësh, interpretimesh fëmijësh dhe daljes tyre në skenë. Ju japim mundësinë fëmijëve dhe kjo është gjëja më kryesore që mund të bëjmë në qendrën kulturore të fëmijëve. Ju japim mundësinë fëmijëve të interpretojnë, të shprehin talentin e tyre si në sport, si në art dhe në kulturë. Jemi përpjekur gjatë gjithë kësaj kohe, qysh prej fillimit të pandemisë, por edhe më vonë. Jemi përpjekur që rrethet të jenë funksionale, duke respektuar rrepsisht masat anti-Covid. Kjo ka qenë dhe një mënyrë shumë e mirë për t'i lehtësuar pak gjithë vështirësinë fëmijëve që të cilën ata po e përjetonin ditë pas dite. Jemi përpjekur që edhe funksionimin e rrethëve, edhe funksionimin e kurseve dhe aktivitetet t'i bëjmë në mënyrë që ata të ndihen më komod dhe më të shlirë nga gjithë kjo histori që po përjetojmë. Kurset dhe aktivitetet nuk kanë munguar. Nuk mund të lë dot pa përmendur aktivitetet sportive. Kemi arritur të kryejm, të realizojm kampionatin lokal shout me rezultate shumë të mira dhe me një pjesëmarrje fantastike të vajzave në të. Për herë të parë dua ta theksoj. Kemi arritur të kryejm dhe kemi sjell si risi gjatë kësaj periudhe kthimin e disa prej veprave kryesore që të kinematografisë shqiptare të kthyera dhe të përshtatur ato për fëmijët në mini dramatizime dhe në interpretime të shkëlqyera të fëmijëve tanë. Siç mund të jenë liria vdekje, ose përmend këtu edhe përshtatjen që i kemi bërë veprave kryesore të autorëve shqiptarë, siç janë Ismail Kadare, ose edhe të autorëve të tjerë me Princeshën Argjiro, të cilat janë shfaqur për publik, janë shfaqur për publik të ngushtë, dhe ne në fakt do të dëshironim shumë që me lirimin e masave në një të ardhmë të afërt, këto të shfaqeshin për të gjithë qytetin, për të gjithë fëmijët, në mënyrë që të shikojmë shumë mirë se në radhë parë punën e bërë nga fëmijët tanë, por edhe për të argëtuar dhe për të gjallëruar atë pjesë të qytetit që ende nuk e ka kuptuar se çfarë ne kemi bërë gjatë kësaj periudhe. Nuk kanë munguar në asnjë moment aktivitetet kulturore, kënga, vallja, muzika, kudo, aktivitetet që kemi bërë me veglat muzikore. Jemi shumë mirë që gjatë kësaj periudhe kemi punuar me veglat muzikore në mënyrë të pandërprerë. Kemi punuar me këngën dhe me vallen. Jemi përpjekur që traditën, trashëgiminë kulturore tonën kaq të pasur ta shpalosim dhe ta transmetojmë edhe tek fëmijët tanë dhe sidomos tek fëmijët më të vegjël. Ne kemi një grup të rriturish, po punojmë shumë mirë që fëmijët e vegjël të bëhen pjesë e grupeve në mënyrë që atë çfarë po punojmë me fëmijët e rritur të moshës 14, 15, 16 e më lart, deri në moshën 18 vjeç, meqense deri në moshën 18 vjeç fëmijët konsiderohen të tillë, të përpiqemi që këtë lloj bagazhi njohurish dhe këtë mënyrë të
të pjesëmarrjes nëpër aktivitete ta bëjmë edhe me vegjël. Tre persona kanë mbetur të vdekur pas dërzimit të një helikopteri në arkipelagun Arti kanadez. Mediat e huaja bëjnë me dije se ngjarja e rënd ka ndodhur në ishull Griffith në Kanada. Të vdekur kanë mbetur dy pilotët dhe një biodlog i botës së egër. Ndërkohë pjesët e avionit janë gjetur rreth 22 kilometra në jug perëndim të Resolute Bay. Shtetet e Bashkuara kanë lëshuar në hapësirë një satelit spion. Sateliti u lëshua nga baza e forcave ajrore në Kaliforni dhe i përket zyrës kombëtare të zbulimit. Një agjenci qeveritare e ngarkuar me zhvillimin, ndërtimin, lëshimin dhe mirëmbajtjen e satelitëve të inteligjencës amerikane, nisja e satelitit u transportua për disa minuta në internet. Zyra kombëtare e zbulimit nuk ofron asnjë informacion në lidhje me këtë operacione dhe nuk komenton mbi spekulimet e jashtme. Edhe më parë, zyra kombëtare e zbulimit ka lëshuar satelitë të klasifikuar të cilët janë të aftë për të marrë pamje jashtëzakonisht të detajuara të objektivave në tokë. Zonja dhe zotrinj, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëmirupafshim.